përfundoi gjykuta dhe kam një pyetje. Ky kryeministri, ky kryeministri jon, e kupton? Ky nuk është kryeministri i shqiptarëve. Pastaj si person fizik, talentin e ka të pandshëm, dakord? Dhe unë jam shumë dakord që këti t'i krijohet një qeveri në miniatur, se këtu nuk rrit dot pa urdhëruar, e kupton? Do të jemi një grup vullnetarësh, që këtu nga ora 8 dhe nga ora 4, ti drejtoj, e kupton ti, qofte dhe një terë, e kupton? Do një zgjidhje këtu, se këtu është rasin këtu. Ka mu një zgjidhje, po gjenë se pasë nuk e di, të ndryshën e një kushtetutës. Si? Të ndryshojnë në një kushtetutës. Shiko, për para se të vim aty ka zgjidhje tjera më të mira. Pra, nga Republikë Parlamentare të bëhet monarki kushtetutës. Monarki, bre. Sepse, ja ta përfundojnë gjykutaj, të lutem. Që ta pyes pa kalizoti për atë që. Ne, shiko, ne, shiko, e di ku fillon kjo punë? Fillon nëse një opinion publik, një individ, sepse çdo gjë bëhet nga individ, nuk dallon dot të mirën nga e keqja. Ky është fundi i një shoqërie. Nga ndonjëherë, nga marrë bashkë, do pra, letra hidhet në kosh. Nga ndonjëherë nga nuk bëhet hap ekranin, bëjmë një, bëhet në tualet. Ai kupton këtë, jam kaq bazike saqë ky, ky që ka detyrën ta bëj këtë punë, ky është shembulli i thotë hap ekranin. O Genzo, kam vetë. O Genzo, një sekond. Ka vetëm një problem. Po, se ti mendon që e mira dhe e keqja janë veç e veç? Jo, yeah, një sekond. Shikoj tash. Jam bashkë me gjithë shumë sofizmi, me kohë, sofizmi. Nuk është sofizmi, ne përzihem. Po punët e barda me Zeza, pse duhet të jem bashkë? Urdo? A është defekt ajo vetë ajo kujtim skandalizimi. Po. E kupton? Po ja që jam bashkë. Përzihet e mirë të keqë si urat e Zeza me urat e barda. A di çfarë më thon kjo? Që ta bësh urën orën ta pish në orën 10, se vjen nga mama. Po. Ja kjo është historia. Ne, këtë na bër kë. Po, këtë na bër. Po, e di që nuk ta. Se është i fortë këtu bot. Ka bën me fort. Jo, jo, jo. Çani, çani, më zëvon diferenca jo. Pra, apo ja. Çani. Do tri. Kjo pra. Ai nuk e ka bër të duke ushtirur të demokratikë. E ka bër se thonë jam më i fortë, është kaq. E mira që janë, nuk janë bashk, janë luftëtarë të përjetshëm. Kam bar jo, luftëtarë të përjetshëm. Jo, janë bashkëtuës të përjetshëm. Bashkëtuës të përjetshëm. Me antimoral, janë bashkëtuës të përjetshëm. Dashur Çani. Jeni platoni. Zoti Elizoti. Jeni platoni, vazhdoni. Çani, udhë që parë një... Dhe besonit e drejtësia absolute, nuk ekzistojnë, harrojeni këto. Që se niseni nga këto premisa, e keni nga njësë gabim. Ali Zoti, komi Çani... E keqa nuk mundet për dojt luftuar, kjo është parimi. Ore, edhe macja me mi, ore, kam thënë njërë një të emision të erë, lava. Historikisht, macja me mi, unë je konsideruar si armiqa, pa. Por janë të interesuar që të ketë. Ata janë bashkë më gjithkohë, më. Ose e rrasë e përmirësuar. Ne kur ishim që të vejgjim... Ne e përshë gjithë dhe... Jo, më do manjë shumë në fjeshtë të njerëzit. Rrasë e përmirësuar. Kërë shumë dhe me ju, vla. Ore, ku të drejtojnë ku flisni, vla. Barama është i qatë, i drejtojnë të turmave. Ti gjenës ku flet, vla. Ku i drejtojnë, shë plak. Panda është fitus a i, vla. Se a i di, a i ka ka më në të vetë në turmës. Ku bazojnë, ka që ekstreme, si ka mundësi kërë në ti në dashuri me Ramën? Unë nuk jam dashuri me Ramën, ba. Po në të reqë e ke? Jo, unë jam dashuri dhe me Berishën. Palde. Në kuptimin profesional. Ka që në dashuri me Sëshme. Shiko, shiko, ej, kënajsia dhe dëgjuar janin, kënajsia dhe qefi im gjithë jetën ka qënë të kuptoj personajet dhe të kuptoj sjellet e tyre. Kisi temperament dhe karakter nuk dashuron dy gjëra njëkohësisht. Edhe njerë, ba. Edhe njerë, unë respektoj të fortin, dakord? Dhe jam gjithmonë me të dobtin. Besoj ti këtë e ke vërë apo jo? Pa aman të fortit tu, nuk harroj të them që është i fortë. Respektove të fortin, diferenca ime, diferenca ime vëlla me ty në këtë analizë, dikush është që ti mendon se Rama për të bërë kjo që është ka shkelur demokracinë, ka bërë këtë kapatë. Jo, jo, e ka bërë me forcë vëlla, me forcë. Ti të forcë nuk e merr, ti merresh me mira e keqja. Ç'është forca? Është forcë, nuk ka rëndësi është forcë negative apo pozitive, është fuqi. Është fuqi, është pa. Dhuna edhe psikike dënohet, dhuna. Po dënohet pra. S'është forcë, po dënohet. Dhun, dhun. Zotri, kryeministri spanjoll atje. Ti e thua forcë për dënim. Do të bëj një pyetje. Ktu më dëgjoj pak, të dëndje. Ktu gjenc gjenc dënohet. Forca vler, dhuna është krim. Gjenc shumbull. Mos bashko vler. O gjenc, o gjenc shumbull. Forca është vler. O gjenc, më dëgjoj. Dhuna është krim. Gjenc, me gjithë respektin, shumbull po të jap. Më mirë. Kryeministri spanjoll. Kryeministri spanjoll, vëlla. Ja në çel Spanjë. Ktu nuk ktu kur çmendet ai vjen, por s'kam na çel. Ja ta bëj pyetjen. Ja ta bëj pyetjen. Fundi në Spanjë valla. Ç'na bën në Spanjë? Ta bëj pyetjen. Është në funksion debati. Ty të pëlqen më. Kryeministri spanjoll, po për ty po jam duke folur. Ti japi dorëheqjen. Kryeministri spanjoll, valla, është gati japi dorëheqjen, dakor? Për shkak të gruas vet të implikuar në një afer korrupsioni. Jo se ka bërë ai. S'ka për ta, as gruas ka për ta dash, dorëheqjen s'ka për ta. Po do të dëgjosh një sekondë apo jo? Po, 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 dëgjoj, po dëgjoj. Se thot ai që duhet të jap dorëheqjen, e diti? Jam gati. Se ka presion nga partia vet, valla. Rama, po të kishe presion. Presion po. Urdo? Nuk ka presion po. Po pse s'merrni me felpi, po merrni me llomë llomë, e mirë e keqe, morë jeni vet apo jo? Ora, do kuptoni më njëherë që kjo është thjesht çështje force dhe fuqie. Po morët, është mirë, është keq, është e drejtë, është e padrejtë. Është negative, është pozitive. Ju ka marr lumi.
Unë kam që thënim të emisionë të thash, ku e gjeni, ku e keni Antiramën?